Lulzimbasha ka shfrytzuar një takim me këshilltarët e Partisë Demokratike në instit vendore për të akuzuar kreun e bashkisë të Tiranës, Orion Veliajin, për korrupsion. Basha deklaroi se këto 9 vite kanë treguar jo vetëm se reforma territoriale ka dështuar, por se fenomeni i korrupsionit, siç ishte rasti i dosjes 5D, ka arritur në nivele që nuk ishin njohur më parë. Një grup i strukturuar kriminal si ai i bashkisë Tiranës rriti taksat. Këto taksa i kanalizoi në xhepat e një grupi njerëzish që janë drejtorët e kryetarit të bashkisë. Në një filozofi të pastër vetë shërbimi, taksat i marrim nga qytetarët, por me që t'i kthejmë tek qytetarët, i bëjmë pasuri tonat. I bëjmë hotele, i zhvasim dhe i depozitojmë llogari bankare. Sipas Bashës, në këtë situatë, detyra e çdo antari në këshillat bashkiake është denoncimi i çdo rasti korruptiv. Me zët lartë, me kurajo, të denoncojmë gjithçka që ndodh në bashkitë e vendit në kundërshtim me ligjin, gjithçka që lidhet me korrupsionin masiv me taksat e qytetarëve, me zaptimin dhe abuzimin me pronat publike dhe private. Nga ana tjetër, Basha ka premtuar se PD do të hartojë një program elektoral ku si pikë kryesore do të jetë mirëqeverisja dhe lufta kundër korrupsionit.